Është flamuri i shtetit Kosovës, është autori i flamurit ose fituesi i konkursit, atëherë reagime, kom pas reagime të ndryshme, edhe prej atyne që janë kanë. Ky flamur është i të gjithëve, vetëm i shqiptarëve nuk është. Shqiptarëve sigurisht që është, sepse është flamur, është flamuri i Kosovës, është flamur që është pranuar. Ne nuk e pranojmë këtë flamur. Kjo është në fakt problematik. Po natyrisht tash kombet tjera e kanë kriju shtete tjera dhe janë pavarësu dhe kanë bo flamurin kombëtar flamur të shtetit. Shteti nuk është lojë dhe nuk fitohet shpesh. Nuk duhet frikësu nga asnjë proces, për arsye se ne jemi në proces dinamik. Vetëvendosja s'bën sot. Kosovën. Dhe populli nuk ka vendosur që ka shpallë pavarësinë e vendit në atë kohë.